Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok HLB. Po çfarë thua plak? Ai ishte në Tiranë me live hap, edhe thote, tu shaj, tu degeneru. Do shi ti kur je ashtu mirë thot Gucci, hajde më shoh. Ai dhe po ta sfera nuk shkon, po ti shko. Po mër vlla, o që ta shënon e modë, qa veni je dili mër plak. Po ti me çato njerëz se qofsi i kiti çato. Po ku ka pjellë nënë me një fjerë mër plak me ta prek i qime floku dy orë shoku. Ja bon që di shoku. A kupton? Në mos bë kot, mos llap kot. Keni natën son. Ha? Ku keni natën son. Merni çato ni na. e. Ulu dhe ti pasaj kori. Ulu. Jo sa të ulë se kam frikë. Ulu shumë. A marrë tu shumë ke telefon. Ja, ja se të nesër se kam fal. A marrë. Ej, gjoni se kam. Jo më çka janë. Shtiti? O, jetë ka të rashi, o vlla. A shpirt? A do s'ke shku shtëpi par Zotin. Qysh si Ore, do? pse kam 3 ditë pa fjet gjumër, në modë, si na bë. Gjoni tani. Ti o shoku. Dile mër vlla njerëzve mër vlla se nuk kanë çfarë me të bë kozaku, më rëp shtëpi të pull në faqe më shoku. Po mos e ul veten se qenë gjithë ky çun sa vjet burg i bën në Angli. Bro, seriozisht po provon me më vë mua këshilla. rë. Mos jep Jo o, mër o, fare, mos shoku. jep këshilla. Ti po burg. Bro, come on fam, vetëm për respekt, gëzojmë që ke dalë Dhe nëse çim. ka hyrë për respekt, mos Ora jep jam dakord më shoku se nuk ashtu në plaku, ti qofse Po, të thash, një do tash ti si- je mos i- robi aty dhe unë nuk çaja se s'jam legen unë se kam hëngër bukë me ato. Gëzojmë që ke dalë nice man, lirin sa më shpejt. Po pra, Po ti mos e më pa. ngrit audiencën, bën followin. Po audiencën do ta ngrim ty në qiell o shoku. As mos e diskutohet muhabet. Po muhabeti është, po du të them unë, a kupton? Sa vjet burg i bëhet je ti? Ku ke qenë në Angli? 12 vjet e gjysmë mbrapa derës. 2 vjet e gjysmë. 12 edhe unë aq kam, e kam kalu 12 që. Se njerëzit e din këtu se. Unë sali jam liru 5 vjet. Tani e plus herë të tjera. Po ma betja tash me të vun Kozaku e shoku ty në pozita, këto me tul Kozaku, Kozaku s'ka qenë një në rajon. Po, Se unë jam nga Londra, jam rrit në Londër o fire. Këta Ore, ti lumra- kam pa, vlla, se edhe këta lumrat, praktikon dëgjoj fen, mua, e këta praktikon lumrat nuk janë fen ti. nivelin tim. Këta lumrat nuk janë nivelin E tim. praktikon fen ti vlla. Unë them po. Ta pranov Zoti se kam vure se praktikon edhe dukesh si edhe i qetë në vetvete. Edhe mos bje viktim, shumë mirë bë se nuk nxitohesh, po tash vjen një moment se s'ba mo shoku tash. Thoj aty Kozaku, hare ti dil ku je ti. Se ka ardhur komentet e mia ka. U nënë e motër me më thënë Kozaku, po më rëp shtëpi po s'jam nis në allijës tani. Kozak, të qifsha behien o Kozak. Hajde të çohun të varri babit. Ja se s'ka, nuk ka faj behia. Me rop shtëpi të qifta ata afrikan që dolën me serinën behien. o. Jo, jo, na merr një pije. Po po. Qifshin afrikan Jo, që jo. dolën me serinën. Po ku këto që i ke njerëz tu. Qim djalë. Po Ky nona. është ai Bobi, e ke parasysh Futu vetë. live, pse pse komenton këtu? Futu live. Kush është? Unë je, si më lav. Je, ma vodu je. Ama ne zotit hajde ul. Ulëm do. Jo, no, në mos të roshi, bë telefonin Jo, ju. për kishtë në. Po erë se kam marrë me qira telefonin, Në jo, fare, ma na jo, ke si rrajnë shtëpi, so plak. Ulo hajde. Po i ka burroni se më borxhe 50.000 euro. Fire në Po, na- O vlla, a ke mundësi na bëni telefon dhuratë bursa di si jena? Ku mua mi morën tëra telefonat me iPhone X. Ama ne të ulëm më për Ha? 2 minuta. Jam me iPhone X be. Qa dush, 52, 52. 52. E, o vlla, a keni mundësi me na një mum në telefon më vlla, se kena kenë gildio më rob për telefonin me rob shtëpie. Se thash ta bëni, po thash mos ma fusi në burr. Ma bet tri bë shtrenjt. Ha, t'ju bëj reklame me rob shtëpie gjithë ditën, na jep një telefon. Po reklama më fire, po, ke sa dush ty. Hare, ku bën reklama? O, Dominika Pra e kjo. këtu, ja, e gjem telefonin tani. Po ja, ja, me loj, ja, se unë sa kam dalë, o vlla, nuk du, kush do me më gjujt gjuhën vetë, rrim bëjmë muhabet, se i bje se kur tash i du mi shvaton. Kush do me gjujt le gjuje vetë, unë s'kam pa nëherë giftet, a kupton nëherë kështu, për përfitim, giftet. Unë hyj ka po qef. Ke dyqan me fire sa dush, bën reklamën edhe ja merr. Po, po ti si e boti, me panic? I për zotin ashtu më. Mos e ka marrën 12 për Maxin, 13 për Maxin. Po qa, du më të për Max e ke ti? 13. 13, nëse ai që kam pasur në Francë. Jo më ky është 16 apo se kam timin, e kam marrë njërin. Ne. A kupton? Po ka thonë nëse gjen gjë ky ziu ti. Hale share, share, like, like, ja gjujn vet kush do me gjujt. Like në shenjë. O Fabio, o Fabian. Bravo. Pse më vllat kanë hap gjithë luftë ty, si ka mundësi, se s'më hapin mu lufta. Po prit tani se unë me ty do bashkohemi një anë një mënyrë. Te baza do e pim. Po jo më vlla, unë të kam pa, me rëp shtëpi, unë çyn burg, kam thonë, nuk e fut njëri, nuk e bën, kam thonë kam për ta fut se a është edhe robi ti ca rob atje më duket, ti ke gjë. Po unë do e verifikoj më mirë, po prap më vje keq se kur dalin gjithë kundra, pse vlla? Ndoshta ti mund të jesh edhe i mirë, pse thonë gjithë jo ti je i keq. Jam okay ne. Një luan po përçaj prap si prap veten. Ha? Vet një luan jam, Po vet. mirë më vlla, si ka mundësi ju gjujnë nga 20.000 euro, 30.000 euro, japin Rolex, po si s'më dha njëri mua më burr një gjysë Rolexi. Nënë e modër më dha një gjysë Rolexi, mua plakun kush e di çfarë bëjmë. Muhabeti tjetri. I hyj rajonit, a kupton, me kallash. Hale share like, share like, share like, share like, share like. Ore Sa me vite vërtet, bëre, ky Sam, fare? jo Sam, ku jeti? Hali një të shohim. Se fillova një se fëdromen. Shpërdoni! Jemi çuna, vetëm like share. E, na boni follower se është adresë e re kjo me rob shtëpie. Rikthe sërish fire mas shumë kohësh. Po qa 4000 veta s'na bona si turka si gjo. Po hajde pra prit sa ishte të fol ju, ju respektoj unë si ishte të fol. Po mirë më respekto ti ço bë luj me kam me duar, jo për mua me rob shtëpisë jemi lidhën. Thash për këto të jetë na fusharsi. Do shoku do. E, më ku jeni më pozitiva, jo unë kisha zemër, sa më keni munguar shpirtat e mi. E, a të besohet mër vlla, A të besohet sa njerëz të mirë ka këtu për zotin e madh, se më ka nejt një vit as followers ma kanë hek, më kanë nejt duke më pyet për mu kur do dal, kur do dal asnjëherë s'janë dorëzu derisa u dola më në fund, e sa herë janë mërzit me mu. Të E në ndiqja fund të isha fara në burg. kupton, dorun sa dorun edhe fitun. A fire, Ju negativat legena keni për qenë gjithë jetën. Po fire, të kam parë kur isha në burg, se nuk isha në rrjete sociale, po të shikoja. Po vlla. Po pa mu sa më shifte, më mu mu më kanë pa ministrat, a kupton, se të kanë kalu kohën se bëj gallatë, unë jam tip kështu humoristi. Po të kam parë me Tiganin, me Tigan, me të Po Po na i çfarë gjej bën atë vlla, bëj gjë. muzikë, bëj tani a kupton, bëj diss direkt. Vej të nxjerrën kokë të fterë Po që janë. dëgjoj një po, kupton. diss. Jam na jesër për këtë punë, po s'kam momentin e duhur sa të ra shime rob shtëpie. Edhe këtë I makinë me bazohu. qira kena marr 40000 lekë. Nesër kemi Lamborghini në fakt në qarkullim, se kështu ndaket na shef me makinë të lodhën, po nesër mund të jemi me Lamborghini, a kupton? Si nxjerrin natën kështu kur ato ra shi. Po, me rob shtëpia Altin Çukun e 313, ma pruni njënë aty ke dera. Ere tha, ja boni Altin Çuku. Se s'ki çu haber ti se ki ardha, bim në i gja. Pa i ka e thashë, po që do qash ti, thash ti i marrum për vete, po pse e boni, tha. Ku i futi kishin mbyll policit? Altini, Altini. Altin Çukur burra, apo se njeh ti atë. Nuk e njeh, njeh një vuk. Ali si është Altini sa i shkurtë me rob shtëpie. U është pas pas faje se ka vra veten. Tha, e ka marru burgun, u tha Altini, ere, po po pres pa fajsin, tha, se unë e ka marru burgun. E rrezikon 20 ditë burg. Çulli është ai. Altini më burr njani i marum. Altin Çoku, hajde drejt se kam harru emrin në burr. E, hajde gëzuar, ky shne shkon për gjithë njerëzit që jeni këtu ke unë, e ke Serena, edhe ke ky Gucci se jeni, a kupton pse jeni anej, rëndësi ka si një njerëz të mirë, a kupton? Negativat në pjellë motrës shkofshin, a kupton gëzuar, ky shne shkon për gjithë njerëz pozitive, e prit Zoti marr, e negativat në pjellë motrës, a kupton? Ani ka kanë dalë, shkojnë në pjellë atë vetë. Bëft mirë. Jo hëngsha zemrën, a kupton? Përshëndes, shqiptarët e Maqedonisë janë burra, jo hëngsha zemrën. Më ka dalë njoni me rob shtëpi vetëm TikTok, më ka njoft, më ka animua, kupton, ma ka dhënë një dorë kështu për qef i 2500 franksh. O rob ta marr mu për mu 2500 franka sa për 200.000 franka. E ke parasysh? Respekt e shqiptarët e Maqedonisë. A vlla? E ngrem një për çunat e Fierit. Përshëndes edhe çunat e Fierit se kam hongër buk me ta, kupton? Kena net, kena bo burg. E kena net unë tek pull vet 7 veta kanë qenë firak edhe më kanë konsideruar si me qenë, e kupton i veti. Jo me qenë jam banxhi. Respekte për çunat e Fierit, janë çuna me norma, ju rrit Zoti. A është gjithashtu edhe kosovarët e Fierit. Po, unë po i lë të vazhdoni vlla. E kemi njëri tjetrin, Serena, faleminderit. A vlla, gjithashtu përshëndesim gjithë gjithë jugun, a kupton gjithë çunat e jugut pozitiva. Po ashtu veriun s'bahet fjalë se nga veriu jam unë. Sidomos çunat e fusharës ku bot post bloku. E dini vet ju, apo ku të dini ju e po burrë. Ju e dini, ju s'e dini. E, për, për respekt tani ço merr unë kështu bëj një kërcim se si është thonë që më. E, a të vime takoj ku i ka thënë ki shoku. Ta bëj twerk. A të vime takoj shkoj nona më. Rob, do marr me taku ky shoku i Serena, pa takon rob, për respekt. Rob, dhe. Ha? Ha non. E, se mos ta bën ai puç më. Ja, ja, dhe. Ti je rob, ti je femra ma besnike. Rob, Nuk e pa qa njeri jo jam par zotin. Kjo është femër gardë, e sa më. Ti je femër gardere rob shtëpie. Më shajti ai atë. Ta besh. Më shajti një një herë, i ka ju ky direkt. Çuna, pa babin aty Sirena, rrini mirë. Jo, jo, nuk e kam. Futët e kallzon. Po Gresën. Po Gresën, përshëndesim Gresën. Oj legen, o është kërdha, çka ke lënë të mjekër ashtu se do ta derdh. Do ta bëj gjithë farë, mor me legen. Po je ka Gresa, ti ke pirë unë dhash fam, ti do me bë ti pillin e sam. Unë jam pilli pilli sam si rrej byll me themër të kam, s'thot ti karin pill. Po jo vlla, unë jam legjenda legjenda, po shoku. Ku ka pas pill sa më të rrish vetë, a kupton? Me me, me nga një veta, me nga dy veta kam arrit audiencën tek pull, pa ndimin asnjëri, do shoku. Fal ty në njerëzve të mirë, like share, like share, shti, like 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 like. Shti, like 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 like. O, që ja motrën pjedho shoku, vari gajnë, na ka morë malli për i sene burë, po vari gart. Kam të rëzi. Se s'pe ja thom emrin, a kupton. Po ti a ishi martum të zhisin, ka marrë malli. Po jam i martu me, me jo me martu kështu me letra, jo, po me menje. A kupton, rëp s'pje pa li qa them në kamerë, vlla. A kupton, femra të buka ka Shqipëria. Hapi lojë, burr, hapi lojë. Hapi se gjithë Femra të buka ka Shqipëria, a kupton, normal, s'bahet fjalë. E buka s'ka fund, po tash ajo që kam unë, a kupton, rob shtëpie i përmush ato për masa tamam. Se e kam kinge po, a kupton, linja trupi e bukur e zgjut e mençme. Jam me menjë, martu. A di kush është me rob shtëpie? Jam me menjë. Nëse ju pëlqen video deri këtu, mos harroni të bëni like dhe subscribe. Po, shtyje zhivën, oh! Halo çuna, vetëm like dhe share. Ora mos, o vlla. Mu vje keq për këtë Gucci se ka bo burgë burë, nuk duket çuni keq e burë, pa këta kanë fut mi mes, a kupton e zikatike. Po më mgju mua Guccio. Po e disa punë kam prish, më kanë prish. Po vlla, më mgju mua mos u merr fare me ta, plako, as mos i shaj, dil aty me live hap, as ka ç'a me të bo asnjëni. Se me rob shpije kozaku gju me byth. Është godic me byth ai. Nuk e di se si për të marrë situata. Pa kozaku në gen, se ma shtrove, ma e me që të bëj. Për zotin e fare, nuk e rrezikoj as xhenetin për Denisën e mpjat ma i tërë. O, aja xheneti është kot. E, po ti moj, po ajo, burqasha ajo Gjuvana, pse bo si tipe vështira ajo gjak shu. Harrove ti ku të bishin morën nga koka, moj! Oj ti cus për buke moj ti. Ki ram lesh, për lesh e ki ram Elbasan. O rri moj ti, më na bas ti e vështirë, na ki bo tipe në lëra. Harrove ti ku të fut çon ti 5000 veta në live. Ti 5000 veta se ki jam do rrunë e herë. A do na bo tipe në rekordi që ka për fare. Me i live jo të bo se një fari kush është ai fari të të pyet ai. X-i ty, ai Klevio, Buza. Ishte Klevio në burg, vëlla. Klevio është në Fier. Po si, si ishte, e pe? Klevio është dobësuar plako se Klevio ka kështu, bjen direkt, a kupton e ka si puna ime. Në moment që stresohet, pa ka dhe probleme, ka kërku urdhër sigurie gjona kështu, urdhër mbrojtje që ndo. Iku luksi rob të shtëpisë, depresion. E, tani ku shkoj live jo çuna, Po, Edhe Jashari, Jashari me të vërteta kupton, me të vërteta shumë i mirë, shumë i dashur, i urtë, me ka i gjatë keqës, nuk i ngrihet shpesh kaj. Hajde like share, like share. Sa po e mora këtë, sa po e mora këtë gekarin, kështu geklasin, është shkvullopshëm. E, po, atë... Pa, çuna share. Hale më i kime vështë të bësh, vështë më se ta mushi pastaj. O shia na lënë nafta. Ah, ti thot, e, thot, thuj gjujnë e gif, thot, se na lënë nafta. Po jo, se bëj shaka, ko pjerdhin ne shoku. Alisia është me rob shpia, si kokër leku se kam gjë, vetëm euro. Ah, share, share, share. E, po qia nanën në vlla me rob shpia, po sa më kishit mungu mër burr. Sa herë më keni dalë në gjumë me rob shpia, vlla. Myni TikTokun me një vlla. Dishit në ëndër rob plak, rob shpia, ju pa. Në ëndër rob vlla, natë për natë, një vit më keni stresu jetën or shoku, desh kalova që mendir. Ai shumë keni hym zemër, mër, po si ka mundësi. Ore, po ashtu, në qunin e i gjorë se jam borxh, o çuna. Kam hy 50.000 euro borxh se e din këto ore shoku. Ka ik gjithë ai burg gjithë ato lek. Tregoj se është ndarë hati. O faj është ndo hati. Po na ndihmoni po se të hapi GoFund barikarët. Ndo hati ma te. Para se kam vujt burg, kush janë da? A janë da hati me rob shtëpi, o shoku. Hati me Jashar. E, du t'ju them se unë jam në lidhje për momentin, a kupton ju gocat që shkun, ju shkun, ju respekti për gjithë gocat shqiptare kudo që janë, a kupton tjetë si tjetër, rëndësi ka sa është gocë shqiptare, ka lezetin e vet, femna shqiptare. Po për momentin jam në lidhje, a kupton edhe do jem, besoj. Isha as na marrim Nisi sysh. nga una, nisi nga una. Ara se po shaka! Po ti e Nisi ç'a nga boti unë, ti se unë jam beqar për momentin. Po ti falesh o vlla. Po halal, pse jo? Po mirë më pse bësh të gjonë është po ti tash i marr një tamam për seriozisht. Po atë po kërkojmë, bro, why not? E. O plako. O, ke pas bas stërvitit i palestër? Po, shumë. Ke Po pas mbani trup shumë bukur për zotin, edhe unë po kam raj çik se kam qenë shumë me çua kupton i stresuar. Ha? Mban, mban, mbani shumë biruca, o fire. Po, bosha. Po Po mbani vlla, izoluar biruca. a do të vi takoj tani në Fier? A do të vi takoj tani në Fier? Kismet, inshallah, takojmë. Me rob shtëpiet nisëm tani për kokë familjes, vi takoj shokut dy faqe, unë punë time ti punë tate, s'ka pill motra plak, aty ku të dalësh ti me këto çunat e fushar si të Olisa vi mbrapa me rob shtëpie. Po më ka shku atje. Almezia se sërdilja plak rob s'ka Thompson A do, se a ndal. do takojemi te baza atje? Në Dërmenas. Ku të do e lesh, ja ku jemi me rob shtëpie, ja. Nisim direkt tani. Mori murën vari kaq, s'po nxjerr makinën se pashtu, po nxjerr rrugën se na bllokon live-in. E, po të Ha. Vi takoj Lali, or migo. Gjemal Uka për i pukën në në motor, shoku, lindër në pukë, banues në durës për thejrë, të më dhe tau! Kozaku, a do më ardhë Kozaku me rob shpije, merri edhe ato të Aliasin, bash ma prek me dorë ti këte, po sa kam bo në burgun e këtij të Man, o fire, a di sa më ka munguar një njeri si ty vetëm me ndihmu me problemet, ro. Ah, man, o fire. E, o vlla, po le mos u po zgjidh dot hallet e mia, po le ç'a bëj unë në burg, unë kam 100 hallet mia. O fire, të lutem, merre me vete me të mira, o vlla. Unë jam borxh o shok, më kërkojnë qia none me qiri, do me me më thek. Si ju kam ju njerëz e borxh bëj kot si një deputet. Ti ke çuna të bazë atje që i përmende, po. Merre pak kozakun, të lutem o fire. Ha? Na fto pak kozakun, na fto fare. O fire. Më ndihmo me i mbyll këto problemet o vlla. Merre pak kozakun me të mirë të vinë Fier. Po Kozak, hajde me rob shtëpi herë, thuj Kozakut, hajde elegant se me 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 me, me, me robota. Ja qifsha rob, pill kush ka fut robota ke unë. I vdek familja, dhe unë qofse jam dënim, vdek familja, unë qofse jam djeni që kanë hyrë robota mu. Me rob shtëpi, ja ku janë 1 milion like. Çon ja 2 milion like çuna, çon ja 2 milion like. Hajde like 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 vetëm like me rob shtëpi. E mos futi robota, o legena. Mos futi robota. 4.2 milion. Hajde çuna vetëm me like, ta çojmë 2 milion like, 2 milion like. Hajde, hajde, 4.2 milion likes. Para se na nxorret si legena, po na nxorret blok. Jepni vetëm like, vetëm like, vetëm like. Ai fire, o fire. Ha vlla. 4.2 milion likes. Account i ri. Po, e, o vlla, po kështu çka ki bo ti nxirrshe gjarpër, ç'a bësh ti që vishin njerëz të ndjekshin? Ja sa valla. Lozja me Nokia më tha. Nokia duke loz me gjarpër. Ata hapi mi loj me rob shtëpi mos gjuni giftë se s'du. Jo, se unë kam dalë nga burgu, mu më takojnë, po puna është se unë s'du m'ju hargju, mjafton prezenca juj, ma boni zemrën mal, o plak, ali si jam tani ti shi motrën pillë, fluturoj për pjetë. Vetëm komente pozitive, ja asnjë s'shan me rob shtëpi, vetëm gjithë zemra, gjona të bukura, o fire, njoni ku je, na ki mungu. Mua ju du shumë. Faleminderit për shikimin nëse ju pëlqeu video mos harroni bëni like dhe subscribe. Edhe shihemi në videon tjetër.